Jemi rikthyer në studio, do të diskutojmë për situatën politike. Me mua është bashkuar nënkryetari i Partisë Demokratike, zoti Edmond Spaho. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Shumë kënaqësi zoti Spaho që jemi me mua në 7:05. Jemi 2 ditë pas protestës kombëtare të 13 prillit e 8-a e 9-a në radhë nga protestat që ju keni zhvilluar gjatë këtyre 2 muajve. Në fakt, ditën e djeshme një zëri përfaqësues të ndryshëm të qeverisë ju kanë kritikuar për dhunën në protestë, kanë thënë më pak në numra, duket se po sfumohet kauza opozitës. Në fakt, si e lexoni 2 ditë pas një protestë të tillë? Si panik qeverisë, pasi treguesi për matësinë dhe forcën e protestës matet me atë që përshkruajnë mediat perëndimore, jo se si flasin përfaqësuesit e qeverisë. As pres që të ketë ndonjë vlerësim nga qeveria, pasi këto protesta synojnë eksaktësisht rrëzimin e qeverisë. Dhe përshkrimi i mediave perëndimore ishte i tillë që Tirana është kryeqyteti i Ballkanit, po kërkohet mira qytetarë shqiptar kërkojnë rrëzimin e qeverisë, qeveria përdor gaz losjellës. Kështu që këto lloj interpretimesh tregojnë panikun që ka kapur qeverinë nga përmasa e protestës, e cila në 13 prill ishte edhe më e madhe se 2 të tjerat protestat kombëtare. Dhe ky panik shpjegon edhe mënyrën irracionale të sjellit. Sidomos për dorimin masiv të gjitha proporcioneve të gazit kimik, madje duke vënë funksionim dhe mjete shtesë, se nuk mjaftonin armët e policisë, por vuri dhe makinat për të shpërndar gaz, madje edhe duke provokuar. Protestuesit nuk kanë ushtruar asnjë lloj dhune, nuk mund të quhen pesë efektiv të policisë janë plagosur. Nuk mund të quhet dhunë shtyrja me policinë. Dhunë që quhet përdorimi i gazit losjellës te i proporcioneve ndaj popullit tënd, masat e mara të jashtëzakonshme për rrethimin e kryeministrisë dhe të kuvendit, qoftë me njerëz ashtu dhe me hekura. Edhe për analogji shikoni masat që merren për ruajtjen e aeroportit, ku mjafton vetëm një zinxhir dhe një drynë i thjeshtë. Po kështu nuk munguan provokimet nga ana e qeverisë dhe e strukturave të shërbimit informativ, të cilët për t'i vënë opozitës etiketën e një force të dhunshme, dojën edhe një makinë jashtë parlamentit. Këto janë përpjekjet dështuara, tregojnë panikun, ne nuk na shqetësojnë fare, jemi të vendosur rrugën tonë derisa të arrijmë rrezimin e kësaj qeverie. Zoti Spaho, u bën gati 2 muaj që ju keni dorëzuar mandatet. E mendonit në atë kohë që do të zgjaste kaq shumë, që ju do të bëni të organizonit kaq shumë protesta, apo mendoni se do të kishte një zgjidhje politike më të shpejtë? Po patjetër që e kemi menduar që zgjidhja jonë është radikale. Pasi provuam gjithë rrugët institucionale, e kuptuam që i vetmi mjet është ai largimit nga kuvendi, një rrugë që rëndom quhet jo institucionale, jashtë sistemit, por që në fakt duhet pyetur se cili është sistemi. Është sistemi ai që funksionon si në gjithë vendet e Europës, apo është një sistem i kapur nga krimi i organizuar. Por sidoqoftë ne kemi qenë të bindur që kjo do të kërkoj kohë për të bindur në radh parë qytetarët, një pjesë të qytetarëve të skeptikëve në Shqipëri, dhe së dyti për të bindur edhe komunitetin ndërkombëtar që Shqipëria është në një pikë ku duhet vetëm një ndërhyrje tërësore. Zoti Spaho, po. Ju qytetarët i thrisni në protestë, qytetarët dalin në protestë. Dhe mendoj që realiteti na ka dhënë të drejtë. Ju shikoni, sot opozita është 10 pikë para majorancës, Partia Demokratike ka pasur po ashtu një rritje prej 10 pikësh. Në sondazhe.
dhe janë sondazhe që nuk i ka kryer Partia Demokratike, që tregon që veprimi ynë është mirë kuptuar nga qytetarët, ata prisnin që të ndërmerrim një gjë të tillë, dhe në fakt sot me bindje të plot mund të themi që kemi zgjedhur rrugën më të mirë të vetmen dhe më të mirën të mundshme. Zoti Spaho, ndërsa qytetarët vinë në protesta, edhe media ndërkombëtare shkruajnë për protestat e opozitës, është e vështirë për të bindur ndërkombëtarët sepse dëgjojmë janë gati të gjithë në të njëjtin së. Parlamenti është legjitim, qeveria është legjitime, opozita duhet të digjte mandatet, vendi i opozitës është në parlament. Nuk habite me këtë mënyrë të folurit dhe të interpretuarit, nuk është hera e parë. Dhe fakti që ne kemi arritur në këtë pikë është rrjedhoi edhe e qëndrimeve toleruse ndaj veprimeve të maxhorancës. Duke filluar që nga hyrja në kuvend me kontingjente kriminale, duke i bërë deputet, më pas me kanabizimin e vendit, më pas me refuzimin e vetingut në politik. Nëse do të përpiqesh gjesh rrugën më të lehtë për të ruajtur stabilitetin, sigurisht do sakrifikosh në përmbajtje në substancën e demokracisë. Gradualisht do ta kuptojnë që kjo gjendje nuk ka zgjidhje, fakti që po këta të huaj nuk po hapin negociatat për antarësim Bashkimin Evropian, do të thotë që Shqipëria po dielli i mirë duket që në mëngjes, ka një fjalë turp popullore. Kjo tregon që Shqipëria nuk është në gjendjen e normalitetit të qeverisë legjitime, por është në një simbiozë me krimin organizuar dhe korrupsionin. Zoti Spaho, duhet kujtoj që në 2017, kur ju bët një marrëveshje me Ramën në ato kohë, ishin ndërkombëtarët ata të cilët ndërsa ju ishin në çadër, ju thanë shkoni në zgjedhje sepse ne do të njohim zgjedhjet, edhe nëse ju nuk shkoni në të. I trembeni një skenari të njëjtë, pra ju do të vazhdoni protesta derisa të ketë një anë të dorëzim nga qeveria. Qeveria vazhdon e qenë, ndërkombëtarët thonë ne do të njohim zgjedhjet. I trembeni një skenari të njëjtë? Nuk i trembemi fare një skenari të tillë, madje që mund të detyronte të shkonit në zgjedhje? Nuk besoj që do ketë një skenar të tillë. Pse? Ne ja dham një herë mundësinë Edi Ramës për të ulur në tavolinë, për të biseduar dhe për të rënë dakord për zgjedhje të lira e të ndershme në 2017 në maj, me negocim nga ana e ndërkombëtarëve, me ndërmjetësim nga ana e ndërkombëtarëve. Ju e patë se si degeneroi kjo marrëveshje. Po pse nuk reagua direkt pas asaj? Pse kaq vonë? Shiko, të mbledhësh fakte për vjedhjen dhe manipulimin e zgjedhjeve nëpërmjet kontingjenteve kriminale nuk është e thjeshtë, nuk është e lehtë, për më tepër që gjatë kohës që ne ishim çadër, skenari kishte përfunduar, kishte filluar në një kohë me hyrjen tonë çadër dhe përfundoi. Po ju e konstatuat të gjë ndërsa ishit në fushat? Po konstatuam, kemi depozituar fakte, mund t'ju them për rastin tim në qarkun e Elbasanit. Kam depozituar kallëzim penal në prokurorinë e Elbasanit për faktet që kapa. Çuditërisht mas 2 vitesh, pothuajse 2 vite, vjen përgjigje që përbën korrupsion elektoral aktiv, por nuk i gjejmë dot njerëzit se kush e ka bërë. Prandaj do ta mbyllim çështjen. Pra, fakte kishte, por faktet më të mëdha i dhan vetë ndërkombëtarët nëpërmjet shërbimeve të tyre të zbulimit, të cilët kishin vënë në përgjim kontingjente kriminale shqiptare dhe përgjatë përgjimit tyre ndeshen edhe me politikanët më të lartë. Këto dosje kanë kohë që janë dorëzuar. Janë dorëzuar me njëherë pas zgjedhjeve të 2016 dhe të 2017 në zgjedhjet e përgjithshme. Asnjë veprim nuk është ndërmarr, asnjë person nuk është dënuar, madje mbrohen. Dhe deri vonë, edhe sot ende nuk dim se cili prej tyre do të kandidojë, do kandidohet nga PS-ja e cili jo. Në një kohë që të gjithë këta e kanë vendin burg. E kuptoj. Do me thënë, ju mendoni se nuk do të ketë asnjë skenar të ngjashëm ato të 2017-s? Nuk do të ketë skenar, sepse kjo mundësi u dogj.
Tani prandaj insistojmë që... Pra ju do të rezistoni edhe pa shkuar në zgjedhje? Patjetër. Shiko, ne nuk kemi marrë ende një vendim për çështjen e zgjedhjeve vendore, por unë jam i bindur që nuk ka kuptim që ne të hyjmë në zgjedhje vendore. Sa kohë ne la mandatet për hir të zgjedhjeve të përgjithshme. Dhe besoj se kështu do të ndodhë, që nuk do të hyjmë në zgjedhjet vendore dhe nuk do të lejojmë që të mbahen zgjedhje vendore. Sepse Rama ju sfidoi në kongresin e datës 23, ku tha, hajde shkojmë në zgjedhjet vendore, nëse ju fitoni qoftë edhe një bashkim më shumë se Partia Socialiste. E kam dëgjuar në 2015 në Durrës, kur tha, nëse ju fitoni me më shumë se 2800 vota në Durrës dhe 2800 vota bëj fjalë për 2800 persona të marrë dhe të vërtetuar nga zonat rreth Tiranës, që ishin dërguar në Durrës, po kështu ishte vepruar dhe në Kavaj, dhe e pam rezultatin. Manipulimi i zgjedhjeve kishte filluar kohë përpara, disa zgjedhje tjera më përpara, duke futur gradualisht pak nga pak kontingentet tilla dhe rezultati doli 15.000 vota prapa. Kështu që ato që i kemi vuajtur një herë, nuk lejojmë që t'i përsërisim. Do t'ishte gabimi rënd i ynë dhe përgjegjësia ndaj do të mbaheshim ne përgjegjës ndaj qytetarëve shqiptarë nëse do të veprojmë në këtë mënyrë. Kështu që me Ramën nuk ka më zgjedhje. Ja dham shansin në 2017, për ne është ilegjitim dhe do ta argëzojmë me protesta. Me Ramën kryeministër, sepse nga kryetari PS-s, besoj se kjo është alternativë. Me Ramën kryeministër në PS të zgjedhin këtë kënë dëshirë kryetar PS-ja. S'është puna jonë. Do të vazhdoni të qëndroni kësaj kauze? Zgjedhje pa Ramën kryeministër? As mos keni dyshim. As mos keni dyshim. Edhe duke rrezikuar, sepse kemi parë her pas here ndërkombëtare, të cilët kanë thënë opozita është në parlament. Humbim, ne vetë se do fitojmë nga kjo çështje. Sa të shkojmë në zgjedhje që do të manipulohen, ku do përdoren kontingjente kriminale, ja mund t'ju them, si e shpjegoni ju që sa herë ka zgjedhje vidhet aeroporti Rinasit? S'është era e parë, është era e katërt. 4 herë, 2 herë jashtë aeroportit, 2 herë ju i lidhni direkt me fushatën elektorale? Po pse mos ta lidh? Më jepni ju argumenta që s'duhet ta lidh. Mund të jetë një bandë e cila në mënyrë sistematike... Po pikërisht për banda po flasim që përzihen në përzgjedhje. Për banda po flasim. E kuptoj. Ndërkohë, zoti Spaho, ka një aksion apo një plan tjetër se si do të vijojë, do të vazhdoni të keni të njëjtin skenar, sa herë ka parlament, do të keni protesta para parlamentit dhe një protestë masive një herë në muaj. Kjo do të jetë rruga që do të ndiqni? Kjo është, nuk ka ndonjë vendimarrje. Mendoni se do të zgjasë shumë? Për ne nuk ka... Kaq vite sa ju keni në politikë, kaq eksperjenca keni përballë kuratorëve? Ajo që mund t'ju them është që sa do të zgjasë, fundi i Ramës është i pashmangshëm. Mendoni se do të jetë i gjatë derisa të arrijmë një... Po, ju au thash se sa do të zgjasë o nuk di të parashikoj, e rëndësishme është që ne jemi të vendosur për të shkuar deri në fund kësaj rruge dhe do t'i shkojmë. I trembeni opozitës së re brenda parlamentit, atyre të cilët kanë dalë nga listat tuaja? Fare. Spari, gjithë ata kanë qenë pjesë e një force politike, e cila merr një vendim. Dhe mund të kesh mendimet kundërta me shumicën. Ke mendimet kundërta krejt normal, është debati. Por kur shumica merr vendimin, edhe pakica duhet t'i nështrohet. Sa kohë që thyen vendimin e organeve drejtuese të PD-s, gjithë ata janë përjashtuar nga Partia Demokratike, është në drejtën e tyre të vazhdojnë, tentojnë të jenë në politikë, të krijojnë një parti të re, të testojnë veten në zgjedhjet e para që do jenë të rregullta dhe lufta jonë ndoshta do ju shërbejë edhe atyre për të pasur një terren kompetitiv të drejtë, të ndershëm në zgjedhje dhe të mund të shikojnë se sa i mbështet elektorat. Duket se mazhoranca në këtë pikë kërkon që sa më shumë protestat kalojnë aq më shumë të lodhen edhe njerëzit duke dalë në protesta. Faktet kanë treguar që njerëzit nuk janë lodhur, por përkundrazi kanë pasur më shumë vendosmëri për të dalë në protestë. Protesta e 13 prillit tregoi që njerëzit nuk ishin lodhur, por përkundrazi erdhën me energji, me vendosmëri për të
protestuar ndaj qeverisë. Zoti Spaho, më thatë pak më parë që në 2017, ndërsa ne ishim në çadër, Partia Socialiste kishte mbaruar fushatën në terren. I trëmeni një skenarit të njëjtë, pra ndërsa ju vazhdoni, protestoni, kërkoni zgjedhje. Jo i trëmbemi një skenarit njëjtë. Ne jemi të bindur që me Edi Ramën është po ky skenar. Dhe mekanizmi i çdo palë zgjedhjeve do të jetë i njëjtë sa kohë do të jetë Edi Rama në kryet qeverisjes. Ju ndërkohë jeni në terren, konstatoni se në terren ka filluar fushata? Ka filluar blerja e votave, ka filluar aktivizimi i kontingjenteve kriminale. Nuk është hera e parë që Edi Rama vepron në këtë mënyrë. E ka në ADN-n e tij politike, që kur ka konkuruar për herë të parë për Bashkinë e Tiranës, ka hyrë me kontingjente kriminale. Ju kujtohen, besoj, edhe 150 ca kutit të cilat ja manipuloi Spartak Njelës kur konkuronte në emër të PD-s për Bashkinë e Tiranës në 2003, edhe që u anulluan zgjedhjet në 150 ca qendra votimi në Tiranë, edhe më pas u detyruam të tërhiqeshim, mos merreshim pjesë në zgjedhjet, sepse i njëjti mekanizëm, njëjtët njerëz, njëjtët kriminal ndërhyjnë në procesin zgjedhor. Kështu që insistimi ynë është me bazë që me Edi Ramën nuk zhvillohen zgjedhje të lira e ndeshme. Nuk di mënyrë tjetër ai për të fituar, përveç se me para nga krimi, nga korrupsioni, edhe me angazhimin direkt. Majoranca thotë ne punojmë, ju bëni pis, ne pastrojmë, ju dëmtoni Shqipërinë, ne krijojmë një imazh modern. Ne punojmë, ne ndërtojmë, i kam dëgjuar edhe herë tjera, rasti se si punojnë është tek Unaza e re në Tiranë, ku 1 kilometër mbi kalim ndërtohet me 20 milion euro. Në një kohë që mbi kalimi në Fier, që ndërtohet, financohet nga IBRD-ja, ndërtohet me 3 milion euro. Diferenca flet vetë se si punohet dhe për kë punohet. Opsion sipas jush janë zgjedhjet të përgjithshme apo zgjedhjet vendore? Në këtë pikë që kemi arritur, zoti Spaho. Kryesorja janë zgjedhjet e rregullta të përgjithshme dhe nuk do të ketë zgjedhje pra ju do të shkonin të parakoshme, nuk do të ketë zgjedhje të parakoshme pa u plotësuar kushtet, që do të thotë të dënohen gjithë ata që kanë futur duart në përzgjedhje, në përputhje me faktet, s'ka pse të jetë vështirë. Në përputhje me faktet, flisim për dosjen 339. Dy dosje, jo vetëm. Po kjo do dojë kohë sepse ajo është një dosje shumë voluminoze, apo jo, derisa të përfundojnë hetimet. Do dojë vullnet për të dënuar ata të cilët fusin duart në zgjedhje. Dhe ne ligje për t'i dënuar ata kemi edhe sot. Por nuk ka vullnet për t'i dënuar, sepse do iqet një rapet e byrekut, do dali tjetra dhe kështu do të nxjerrin njëri tjetrin. Do të implikojnë njëri tjetrin në këtë proces, prandaj nuk dëshirojnë. Dënimi këtyre personave tjetër. Të dënohen këta, votimi dhe numërimi elektronik, të hartohet regjistri i votuesve ku banojnë, në mënyrë që mos ndodhim përballë praktikave të tilla që merr nga njëra zonë ku ke tepër votues të tut dhe kalojnë në një zonë tjetër. Qytetarët kanë afat deri në 10 maj për të deklaruar vendbanimet e tyre. Kanë detyrën për të hartuar regjistrin. Dhe pa u hartuar ky regjistër, as bëhet fjalë që të hyhet në zgjedhje. Pastaj duhet zgjidhur problemi i angazhimit të policisë dhe të punonjësve shtetëror në zgjedhje, që mos ndodhi si në 2017-ën, që kryeministri i bëj thirrje policisë që pas orës 3 lini uniformën dhe dilni mblidhni vota pafund për Partinë Socialiste, ose të përdorin ndihmën ekonomike, këto mekanizmat e tjerë. Edhe mekanizmat tjerë financiar për t'ju marrë votën ose për t'ju marrë kartën e identitetit. Mirë, po kështu duket sikur zgjedhjet janë shumë larg, zoti Spaho. Zgjedhjet e rradhës, qofsh lokale apo të përgjithshme do të jenë shumë larg. Mos ngutemi, sepse jemi vetmi vend në Ballkanin Perëndimor, nuk po është 3 në Evropë, që nuk zhvillojmë zgjedhje, të krijojmë kushte, të zhvillojmë zgjedhje të mira dhe të hapim faqen në një traditë të re që askush të mos përzihet në praktika të tilla, por bazuar mbi meritën
ti marrë zgjedhjet e pastaj qeverisi. Kjo do të garantojë dhe stabilitetin afatgjatë të vendit. Dhe nuk do ketë më konstatime të natyrës që sa mbarojnë zgjedhjet, forca mundse fillon e pretendon me apo hap kutit ose largohu apo edhe... Hap kutit nuk paraqitin ndonjë fakt, zotëria, madje nuk ankimoi procesin në asnjë nga hallkat përkatëse. Protestën e radhës kombëtare keni përcaktuar datën apo do të jetë? Është protesta e radhës, ndërkohë do të mbledhemi këto ditë përcaktuar datën e protestës kombëtare. Do të ketë një njëjtë skenar si këtë herë, do të jetë mbas dite apo këto janë detaje që do të vendosen? Besoj se po. Ishte shumë kënaqësi që ishte këtë mëngjes me mua në 7:05. Uroj një ditë dhe një javë sa më të mbar. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për emisionin 7:05 edhe për ditën e sotme. Ne do të takojmë sërish nesër në botën njëjtënor. Kalofshin ditë sa më të mbar. Mirupafshim. Për të parë më shumë video të programit ton, regjistroni tani në YouTube.